Edhe pse përdoren nga miliona femra në të gjithë botën, ekzistojnë ende paragjykime për përdorimin e pilulave të ndryshme kontraceptive. Madje në vende të vogla si Shqipëria është ende tabu të flasësh për to. Ne një mëkohët jemi përshëndruar sot në qendër të kryeqytetit për të pyetur qytetarët nëse ka një edukim të popullatës për përdorimin e kontraceptivëve. Ne mund t'ju bëj një pyetje? Mendoni se në Shqipëri është ende tabu të flitet për kontraceptivët? Është e vërtetë. Besoj se po. Mendoj se jo. Mendoni që në Shqipëri është ende tabu të flitet për kontraceptivët? Për mua jo, domethënë, varet pse si e konceptojnë të tjerët. Mirë është që të jenë mirë të informuar për çdo gjë, domethënë se janë të nevojshme për të gjithë. Por varet se si e kuptojnë shoqëria shqiptare atë pak për të dëshiruar në gjithë anët, jo vetëm nga kontraceptivët, por edhe nga gjërat e tjera. Kam mendoj se një person i duhet për të përgjigjur. Më shoh për shkak që Leti u vure në siklet dhe po. Ma konfirmojnë që është pak tabu. Sigurisht që është tabu sepse shqiptarët ende nuk janë mësuar me idenë të diskutuarit mbi temat seksuale. Mbi temat seksuale, po pikërisht, madje tani të rinj të vetëm po mësojnë avash-avash, duke qenë se tematika të tilla futen në për librat shkollor edhe trajtohen, por ende është një tabu të cilët mendoj se do të nevojitet një goxha vite për ta tejkaluar. Është tabu është. Jo, nuk mendoj. Madje mendoj që në kulturën e të rinjve do duhet që të ketë një bashkëbisedim më të thellë mes prindërve dhe kryesisht adoleshentëve. A mendoni që në Shqipëri është ende tabu të flitet për kontraceptive? Besoj se po, shumë pak, mbase në rrethje më shumë. Ti për shembull, e di që kontraceptivët nuk përdoren vetëm për të parandaluar një shtatzani të padëshiruar. E di që përdoren edhe për të kuruar aknet apo probleme të tjera. Sigurisht, ato përdoren, domethënë pjesa e shtatzanisë mund të jetë gjë e fundit, mund të them, por që ato përdoren për mbrojtjen shëndetësore së pari, sepse në ditët e sotme sëmundjet të cilat përhapen nëpërmjet marrëdhënieve seksuale janë përhapur më së shumti për mbrojtje të sëmundjeve etj. Ka shumë arsye. Kush nuk e di tani në këtë kohë? Ju vet e dini kur duhen përdorur kontraceptivët dhe pse? Sigurisht që po. Jam mama e dy fëmijëve. Okej, okay, po e dini që përveç se për të parandaluar një shtatzani, ato përdoren edhe për trajtimin e akneve ose problemeve të tjera? Jeni përdorur vet? Nuk i kam përdorur, por jam e informuar sepse kam pas problematikat e mia me lëkurën në një periudhë kohë. Ka një shoqë ndime e cila i përdori për raste të tilla. Ju e dini se pse përdoren kontraceptive? Po. Për shembull, kontraceptive përdoren për të kujdesur për ndaj marrëdhënieve seksuale, domethënë. Edhe për shëndetin të padëshiruara. Okej, po përveç këtyre, e di që përdoren edhe për të trajtuar aknet ose ndoshta probleme të tjera shëndetësore? Jo, këtë nuk e di. Nuk e di këtë informacion. Fol pak për veten. Ti vetë ke përdorur ndonjëherë pilula? Unë nuk kam pasur rast mende të përdor. Ju ka ndodhur të përdorni? Po, nuk kam ndodhur të përdor. Me këshillimin e ginekologut apo jo? Po, patjetër. Jo, s'para i përdor. Ju vetë ju ka ndodhur të përdorni? Jo. Ju ka ndodhur të përdorni? Nuk më pëlqen më fort. Ju ka ndodhur vetë të përdorni? Po. Me këshillën e mjekut apo jo? Me këshillën e mjekut. Po. Keni marrë parasysh rreziqet nga përdorimi kontraceptive sepse thonë që ka shumë efekte anësore për shkak. Pak, por në fakt në të kohë që e nevojshme, kështu që u përdoren edhe për anë shëndetësore. Mirëmbrëma të gjithëve, do të ndalemi sot në emision në dy argumenta mjaft të rëndësishëm, siç e patë edhe nga materiali në fillim, nga opinionet e qytetarëve. Do të ndalemi fillimisht në një temë delikate, veçanërisht për të rinjtë. Do të përqendrohemi tek kontracepcioni apo metodat kontraceptive. Duhet thënë fakt që ka shumë pyetje, veçanërisht për mënyrën e përshkrimit të tyre, për efektet e kontraceptive, efektet anësore. Janë pyetje që dhe diskutime që bëhen më shumë nëpër rrjetet sociale. E pengojnë apo jo fertilizimin, a shkaktojnë apo jo kancer të gjirit, shtojnë apo jo në peshk? Këto janë fakt pyetjet më të shpeshta që bëjnë veçanërisht vajzat dhe të cilave do të përpiqemi të japim sot një përgjigje gjatë pjesës së parë të programit. Ndërsa në pjesën e dytë do të ndalemi në një sëmundje që konsiderohet mjaft e shpeshtë për moshën e tretë, tek prostata, shenjat dhe simptomat e para të saj. Si mund t'i dallojmë ato? Por shohim më konkretisht se ku do të fokusohemi sot.
Dhe le ta nisim me argumentin e parë, kontracepcioni, që duhet thënë fakt është një temë ende delikate në trajtimin e saj, dhe jo vetëm në vendin tonë, ka ende mjaft hezitime nëse duhet një vajzë të përdor apo jo kontraceptiv, ka mjaft pyetje, ka mjaft paqartësi për mënyrën më të sigurt dhe më efikase të kontracepcionit. Për gjitha këto do të diskutojmë me doktoresh Mimoza Ketën, obstetër ginekologe. Doktoresha, mirëseerdhe. Kënaqësi që të kam në studio. Faleminderit. Përpara se të nisim bisedën bashkë, mirëseerdhe. Donja që nëpërmjet ekranit tuaj të nderuar, t'ju falenderoj për këtë temë kaq të bukur, kaq delikate, për këtë temë e cila sot është tingullon shumë aktuale dhe që normalisht patjetër duhet parë dhe dëgjuar kryesisht nga brezi i ri, të cilët fillojnë raportet seksuale pa ditur dhe pa mbrojtje, pa diskutim, qoftë nga infeksionet seksualisht të transmetueshme apo dhe nga një shtazani e padëshëruar. E drejtë. Por para se ta nisim bisedën bashkë, ndjekim fillimisht një material që ka përgatitur redaksia e Hipokratit lidhur me atë se çfarë janë kontraceptivët oral. E shohim. Pilulat kontraceptive janë një lloj medikamenti që femrat mund ta marrin në mënyrë ditore për të parandaluar një shtatzëni të mundshme. Njihen me emrin kontraceptiv oral ose në gjuhën e përditshme thjesht pilula. Por çfarë janë ato? Kontraceptivët oral përbohen nga hormone, pra nga ato hormone që sintetizon vetë trupi për të mbajtur në kontrol funksionin e tij. Ka dy lloje pilulash kontraceptive. Të thjeshta, të quajtura mini pilula, që përmbajnë vetëm hormonin progesteron, dhe të kombinuara, që përmbajnë dy hormone, progesteron dhe estrogen. Kontraceptivët oral parandalojnë shtatzënin me anë të dy mekanizmave. Pengojnë daljen e vezës në kavitetin e mitrës dhe së dyti, trashin mukozën e mitrës dhe në këtë mënyrë pengojnë depërtimin e spermës. Efikasiteti i pilulës kontraceptive, në qoftë se merret në mënyrë të rregullt, është 99%. Por ju mendoni se dini gjithçka mbi pilulat kontraceptive? Në pjesën më të madhe të rasteve, femrat mendojnë se pilulat përdoren vetëm për të parandaluar shtatzënin. Nuk është kështu. Pilulat kanë edhe mjaft efekte të tjera pozitive, dhe le të themi që përmirësojnë cilësinë e jetës së një gruaje. Le t'i shohim me radhë. Së pari, ndihmojnë në uljen e fluksit menstrual. Sësia e hemoragjisë gjatë menstruacioneve ndryshon nga një femër tek tjetra, por ato që përballen me shkarkime të një sasie të madhe mund të rrezikohen nga anemia. Pilula ndihmon duke e pakësuar këtë sasi. Së dyti, lehtësojnë dhimbjet e endometriozës. Simptomat e endometriozës bëhen më të përballueshme nga përdorimi i pilulës, pasi ajo sjell një pakësim të menstruacioneve, gjë që do të thotë më pak dhimbje. Së treti, përmirëson aknet dhe ul nivelin e shimeve në trup. Kontraceptivët shpesh rekomandohen nga mjekët dermatolog për kurimin e akneve, dhe duke qenë se aknet, ashtu si edhe qimet në fytyrë, shkaktohen nga nivelet më të larta të hormoneve androgjene në trup, pilula ndihmon në balancimin e këtyre hormoneve dhe rrjedhimisht në pakësimin e akneve dhe qimeve. Së katërti, ndihmon në trajtimin e sindromit të vezoreve policistike. Disbalancimi i nivelit hormonal nga sindromi i ovarit policistik trajtohet me anë të kontraceptivëve hormonal, pra dhe hormoneve që kanë në përmbajtjen e tyre. Së pesti, ndihmojnë në parandalimin e kancerit të mitrës. Sipas një studimi, marrja e pilulës për shumë vite rresht mund të ulë drastikisht shanset e prekjes nga kanceri i vezoreve dhe i mitrës. Së gjashti, qetëson simptomat e menopauzës. Normalisht, pilulat merren nga gratë në periudhë fertiliteti, por marrja e tyre edhe gjatë menopauzës mund ta bëjë tranzicionin më të thjeshtë. Pilula mban në kontroll nivelet e hormoneve dhe mund të kontrolloj afshet, çakderdhjen e çrregullt dhe djersitjen gjatë natës. Në qoftë se ju duhet të filloni pilulat kontraceptive për arsyet e sipër përmendura, është mirë të dini paraprakisht që duhen përshkruar nga mjeku juaj ginekolog. Ginekologu, pas ekzaminimeve të ëllësishme, do ju përshkruaj pilulën e duhur dhe me nivelin e duhur hormonal për problemin tuaj. Pas këtij
këtij materiali rikthehemi dhe fillojmë menjëherë bisedën me doktoresh Mimoza. Atëherë, ajo çka është e rëndësishme për të ditur, metoda kontracepcioni njëherë nga vetë fjala do thotë kundër konceptimit. Pra, është e drejta e një çifti për të patur sa fëmijë të dëshirojë dhe kur të dëshirojë ai. I ashtu quajturi planifikimi familjar. Patjetër, për këtë vin në ndim metodat e kontracepcionit. Janë dy metodat e kontracepcionit, do t'i grupoj në dy grupe të mëdha. Të pari metodat e kontracepcionit artificial dhe së dyti metodat e kontracepcionit natural. Tashi, flasim për metodat e kontracepcionit artificial, se pikërisht këtu u fokusuat dhe ju me pyetjen tuaj. Normalisht, vezoret e gruas janë dy gjëndra, të cilat ndodhen në fund të barkut anash mitrës, të cilat prodhojnë dy hormone shumë të rëndësishme, estrogenët dhe progesteronin. Estrogenët prodhojnë në 14 ditë e parë të ciklit, në qofë se ciklin do të marim 28 ditor, një nga ciklet më treguta. Më treguta, e drejtë. Dhe në 14 ditë e dytë prodhojt progesteroni. Pikërisht, nëse ndodhë shtazania, pra veza e prodhuar në 14 ditën e 14 dhe 16, mund të fekondohet me një spermatozoid, nëse ndodhë shtazania, atër mitra është e përgatitur, ajo shtresa e brëndshme e mitrës, endometri, është e përgatitur për bëshbërë si qëllim i bukur i but, për të pritur këtë vezë të fekonduar. Nëse nuk ndodhë pikërisht fekondimi, atër kjo pjesë e brëndshme e mitrës endometri bie në trajtër në një gjak rjedhje që quhet menstruacion. E drejtë. Tashti, çfarë ndodh konkretisht me kontracepcionin oral që juve përmendët? Do me thënë marja e tabletave nga goja, oral do të thotë nga goja. Të marim tableta nga goja për të frenuar konceptimin që ne të mos ngelemi shtatzan, ta themi shqip. Kjo bëhet duke i thënë vezoreve pushoni juve sepse ne do punojmë për ju. Pikërisht, këto tableta kontraceptive janë estroprogestative, mund t'jen dhe thjesht progestative, por kryesisht meren tabletat estroprogestative nga goja, zonat nga një tablet, për mënyrën e përdorimit do flasim, do shtanë qikë më vonë, dhe pikërisht kjo bën që të ndëpritet ovulacionit, të mos ketë vezë në qarkullim, që që raportet mund të bëhen pa mbrojtje, dhe sigurisht që nuk do të ketë një shtatzani. Por ka një defekt, dhe defekti kryesor është që sa do që ato të marrin tableta kontraceptive, nuk mbrojnë nga infekcionet seksualisht të transmetushme. E drejt. Doktor Esha, ne në fakt kemi shumë pyetje, por menduam që bisedën bashkë ta zhvillojmë pak më ndryshe, ose le themi pak më ndryshe nga herët e tjera me mikët e tjerë. Na kanë ardhur shumë pyetje nga ndjekësit tanë në rrjetet sociale. Ti shohim njëra pas tjetrës pyetje, edhe ti kthejmë një përgjigje. Dhe unë do kem kënaqësinë që ti përgjigje. Super. Shohim të parën. Ja tek është, kam një cikël të rregullt, por me dhimbje. Ginekologja më rekomandoi pilulën, por mami im heziton meqense jam 16 vjeç. A do të më ndihmoj pilula në paksimin e dhimbjeve? Atëherë, në këtë rast unë jap shumë të drejtë mamit të vajzës. Përdorimi i pilulave kontraceptive është i rekomanduar, por sigurisht për rastet të cilat mund të paraqesin nevoja emergjente. Por shumë në rastet e një kisti, e pranisë e një kisti, në rastet e pranisë të multikisteve, që mund t'jenë më të mëdha ose më të vogla, pra vezorja polikistike ose mikrokistike, në këto raste mundet të rekomandohet përdorimi i kontraceptive. Por, në lidhje me dhimbjet që paraqiten gjatë ciklit menstrual, unë thash që shtresa e brëndshme e mitrës, pra endometri, bie në trajtën e një gjak rjedhje që quhet menstruacion. Ajo ka brënda edhe disa copëza të vogla të gjitha saj shtresës, dhe po t'a vini re në linës duken ato, të cilat kjo vajzë e vogël, që është 16 vjeç, nuk ka kryer një raport seksual. Himeni i saj, ajo është cipa e virgjëris, ka një vrim shumë të vogël. Çfarë ndodh? Këto copëza të vogla ose dhe koagulat e vogla të gjakut takojnë në këtë vrimën e vogël që është e pasur me mbaresa nervore dhe japin atë dhimbjen. Prandaj, mirë do ishte që kjo vajzë të përdorte gjithmonë antispazmolitikët, që do thotë spazmolitik, që do thotë kundër spazmave të kurjeve, ta lejë të rilashuar gjithë muskulaturën. Një lloj pilule për që ndihmojnë në paksimin e dhimbjes. Janë tabletat që ndihmojnë në paksimin e dhimbjes. Pikërisht kjo do të ishte më e mira. Basi përdorimi i estroprogestativëve në këtë kohë, sipas studimeve të kryera,
të thonë që ullë, do me thënë minimizon, rritjen, zgjatjen e vajzave. Vajza tona duan të duken të gjata, të bukura. Se jo. Se jo, kështu që kjo do ta minimizoj pak rritjen, përdorimi i këtyre pilulave. Prandaj, pra, është ky efekt ansor që duhet ta kenë parasysh prindrit. Po, patjetër, edhe vetë vajzat adoleshente. Prandaj, do t'i jap të drejtë në nëse saj. Në qoftë se kjo vajzë ka kryer një raport seksual dhe është, do me thënë, nuk është e virgjër, atëre mund të përdori metodat mekanike të kontracepcionit për të evituar një shtatzani të padëshëruar. E kuptoj. Shohim pyetjen tjetër? Ja ta ke kemi. A është e vërtet që pilula të shëndosh dhe të jep celulit? Atëre, pilulat kontraceptive përmbajnë të hormonet estrogen dhe progesteron. Normalisht, ato japin një fryrje të lehtë të gjoksit, e bëjnë dhe pak dolent, e gjitha të shpesherë, vajza të cilat nuk kanë shumë gjoks, po kërkojnë që të duken shumë bukur, edhe në periudhën e plazhit, ato kërkojnë që ti përdori këto lloj pilulash, mbasi gjoksi tyre duket më i fryrë, më i bukur, sigurisht dhe pak i dhimbshëm. Ka plot vajza që drejtohen për këtë pjesë dhe që kërkojnë patjetër të estetik ta marrin nëpërmjet pilulave dhe jo me ndërhyrje operatore. Po mirë, kjo pamje nga pamje estetike e bukur, a ka probleme shëndetësore, sjell probleme? Asnjë, nuk sjell asnjë problem shëndetësor. Në qoftë se këto tableta gjithmonë jepen në bazë protokolleve të caktuara që unë do të them se nga mjeku natyrisht. Patjetër me rekomandim nga mjeku. Dhe për sa i përket celulitit, ato nuk shtojnë celulitin, dhe normalisht mund t'japin një rritje në peshë rreth 1.5-2 kg, që gjë e cila nuk do të vijë dhe aq shumë re. Megjithatë, në qoftë se përdoret për kohë gjatë, patjetër që duhet të dhënë në bazë të një protokolli. Së pari duhet bërë një ekzaminim ekografik për të vlerësuar tërsin e traktit riprodhus, mitrën, vezoren, etj. Duhet bërë një pap test për të vlerësuar tërsin e qafës së mitrës, si është. Pra duhet një kontroll dhe ekzaminimi plot. Pa diskutim, një kontroll i gjirit dhe patjetër disa analiza të tjera specifike, me qëllim që ajo kur ti marri të mos ketë asnjë lloj efekti anësor. Dakor, e thyem kështu dhe një mit të pavërtetë, lidhur me celulitin dhe shëndoshjen. Shohim pyetjen tjetër. Jam 21 vjeç, thot kam akne dhe lëkurë të yndyrshme. Dermatologja më rekomandoi një eko për ciste në vezore. A duhet filloj kontraceptivin nëse kam akne? Atëherë, neve këtu bashkëpunojmë vërtet me dermatologët. Është një bashkëpunim shumë i frytshëm, ginekolog-dermatolog. Dhe sigurisht, unë thash në bazë të protokollit, nëse ajo bën ekografin dhe rezulton që mund të jetë një ovar mikrokistik, po edhe sikur të mos jetë ovar mikrokistik, përdorimi i kontraceptive, disa lloj kontraceptive, për një periudhë 3-6 mujore, bën që vërtet të kesh një fytyrë të pastër, të mos kesh akne dhe të mos kesh asnjë lloj problematike në fytyrë. Unë kam pasur në eksperiencën time raste të tilla, vajzat të cilat janë drejtuar me akne dhe kur kanë ardhur për të bërë kontrollin mbas 6 muajsh, ato recepcionistët do të rishë pëse kjo ishte ajo që ishte me puçra në fytyrë, pra vërtet ato japin dhe kanë një efekt. Ky është bashkëpunimi i mjekut ginekolog me dermatologun në këto raste. Shumë e bukur kjo. Okej, shohim pyetjen tjetër. Është më i sigur, thot, prezervativi apo pilula, pra si formë kontracepcione? Atëre, mirë është që të dyja i takojnë metodave artificiale, metodës artificiale të kontracepcionit. Por, njëra është metodë mekanike, ndërsa tjetra është metodë hormonale. Unë do të kisha rekomanduar për vajzat e reja përdorimin e prezervativit. Përdorimi prezervativi është i vetmi i cili përdoret për të, jo vetëm për të parandaluar një shtatzani, por sigurisht ka avantajin e vetë që mbron, është i vetmi që mbron nga infekcionet seksualisht të transmetushme. Dhe moshat e reja, që fillojnë raportet seksuale shumë herët, janë shumë herë të predispozuar për të marrë një infekcion të transmetuar seksualisht të krijuar nga një bakter që quhet Chlamydia trachomatis, pra për të marrë infekcionin e klamidjes. Ky infekcion shoqërohet me sekrecione të shtuara si qelbe etj. Dhe kap dhe pjesën e sipërme të traktit riprodhues, duke dhënë ndryshime në tuba. Nëse në qoftë se këto do ta kenë pas këtë infekcion dhe nuk janë trajtuar, mund të jetë shumë të riskuara për të bërë një bar jashtë mitre. Kështu që
pe i vetmi që mbron në këtë rast është prezervativi. Prezervativi, po është i sigurt, është më i sigurt. Janë disa llojesh. Mund të kemi prezervativ mashkullor, ka prezervativ femëror, ka edhe diafragma, po diafragma nuk bën pjesë në pjesën e mbrojtjes nga infeksionet seksualisht të transmetueshme. Ndërsa dy llojet e prezervativit mashkullor dhe femëror e bëjnë këtë rol, e bëjnë këtë rol. Ndërsa pjesa e kontracepcionit, dhe ky është 100% i sigurt, nëse vendoset ashtu siç duhet dhe hiqet ashtu siç duhet. Ndërsa pjesa e kontracepcionit hormonal, nëse ajo merr pilulën, sigurisht që është e sigurt, por nëse ajo haron ta marrë një ditë më përpara ose haron dy ditë për të marrë pilulën, sigurisht ulet shumë ajo mundësia për të mos patur një shtatzani. E kuptoj, kështu që është dhe ky rrezik, domethënë. Do të pasur parasysh, shohim pyetjen tjetër. Më ndikon kontraceptivin në shtatzanit e ardhshme, thot? Domethënë, a ka mundësi të mos lind fëmijë nëse marr pilulën që tani? Po, jam 23 vjeç, thot vajza. Kjo është një pyetje që e drejtojnë shpeshherë shumë vajza të reja dhe shumë nëna, të cilat kanë bërë nga një fëmijë vështirësia e rritjes së fëmijës së parë. Patjetër, tash janë shtuar edhe një çik ato kërkesat për të patur një komoditet për rritjen e fëmijës etj. Dhe sigurisht që kërkojnë të mos e kenë një fëmijë me një herë. Zakonisht dhe organizata botërore e shëndetësisë rekomandon që distanca midis dy lindjeve të jetë së paku 2 vjet. Okay. Por ka nëna që ngelin edhe me një herë. Pikërisht atyre këto nëna i drejtohen mjekut me këtë pyetje. Unë do t'i marr pilulat, juve më rekomandoni që unë t'i marr, por dua të di nëse a mundet që këto pilulat të ulin fertilitetin, po, lindshmërinë, a jam u pjellore apo jo? Probabilitetin për të patur fëmijë në të ardhmen. Sigurisht që ky probabilitet nuk humbet. Okay. Në qoftë se ndërpriten pilulat, marrja e pilulave më një herë, rikthehet në punë vezorja, sepse çka kemi bërë ne? Duke marr pilulat ne i kemi të vezorës së ripushim. Pra, por jo se e kemi ndaluar përgjithmonë. Absolutisht nuk e kemi ndaluar përgjithmonë. Ajo ripushim është pezulluar në një moment të caktuar, ne i themi fillo, kur ndërpresim kontracepcionin dhe ajo vjen në punë. Pra rinis në një farë mënyrë ciklin e saj, do thuash. Ciklin e saj, patjetër, dhe lindja dhe fertiliteti rikthehet normalisht, pra nuk është asnjë lloj gjëje e vështirë për të ngelur shtatzan nëse ti e ndërpret kontraceptivin. Okej, e kuptova. Dakor, shohim pyetjen e radhës. Ka shumë pyetje, doktoresha, ka shumë interes lidhur me këtë temë në fakt, edhe na kanë shkruar shumë. Thonë që pilula shkakton kancer të gjirit dhe tromboza kryesisht në këmbë. A duhet i besojmë këtyre thënieve apo miteve, do të thosha? Atëherë, jo, të gjitha nuk janë mite, por unë do të them që marrja e pilulave patjetër duhet bërë në bazë të një protokolli. Midis të tjerave kërkohet, nuk diskutohet pap testi, që është një analizë e qafës mitrës që vlerëson ndryshimet malinje në qafën e mitrës. Okay. Dhe sigurisht në qoftë se pacientja do të ketë ndryshime malinje, ne nuk do të rekomandonim kontracepcionin hormonal, po mund të rekomandonje një kontracepcion mekanik. Okej. Okay. Paptesi, më fal, duhet kryer pra në çdo rast përpara se të nisë të marr të merret pilula. Pa diskutim. Okay. Duhet bërë ekografia për të vlerësuar gjithë tërsinë e traktit riprodhues. Duhet bërë një kontroll i gjirit, pa tjetër, sepse mundet që këto marrë e kontraceptive për një kohë shumë të gjatë, jo se të shkakton kancer në qafë, në gji, por ajo mund të shkaktoj praninë e disa kisteve, për të cilat shumë njerës mera konsen. Kështu që ndjekja e erbasershme dhe e gjirit, me ekografi të ndryshme ose dhe me vizita tek mjeku senolog, pa tjetër do t'ishte shumë e nevojshme. Gjithashtu, në lidhje me trombozat, bëhet pa tjetër faktorët e koagulimit të gjakut, inërëja e tjere tjere, janë analiza specifike të cilat të vlerësojnë. Gjithashtu, ne vlerësojnë me sy edhe pjesët e këmbëve që juve thatë, në qofë se ato kanë vena varikoze. Shpesher, nëse kanë, janë të pranishme venat varikoze të këto gra, nuk rekomandohet marja e pilulave. Pra, është specifike, do thuash, pa tjetër, në varsit të vetë personit në fjalë. Okay. Nuk rekomandohet marja e pilulave kontraceptive, por rekomandohet pa tjetër një kontracepcion mekanik. Për shembull, kontracepcion mekanik të këto gra mund tjetë vendosja e një spiraleje ose sterileja që i themi neve, e cila vendoset brënda në mitër, është mekanik e mbyllë në mënyrë
mekanikisht hyrjet e tubave, dhe kështu që nuk krijon mundësin që spermatozoidi të bashkohet me vezën. Këto janë metoda mekanike shumë të mira. I rekomandohet kryesisht atyre grave që mund të kenë shumë fëmijë, dhe sigurisht atyre grave që janë shumë të zëna në punë. Por shembull një grua në fshat që do ngrihet në mëngjes, që do shkojë ke lopa, që do shkojë të punojë, që do ushqejë fëmijët, që do bëjë drekën e tjerë, kur vjen darka haron ta marrë pilulën e saj. Atyre, këtyre nënave patjetër që ju rekomandohet kontracepcioni mekanik, përdorimi i një aparati dhe normalisht ajo është shumë e qetë, që nuk ka për të pasur më një shtatzani të padëshëruar. Të padëshëruar. Okej, okay, shojmë pyetjen e radhës. Duhet të ndiqem thotë me analiza ndërkohë që marr pilulën? Pra, e ka fjalën për pilulën kontraceptive po, gjithmonë. Pra, e tham pak ashtu që thamë duhet këtë pjesë një herë në 6 muaj pa diskutim, ajo duhet të drejtohet tek mjeku. Dhe sigurisht ai do t'i kërkojë analiza specifike që kërkohen në këto raste. Por unë desha të theksoj një gjë tjetër. Po flasim shumë për pilulën. Nuk është vetëm pilula. Neve, normalisht, si mjek ginekolog, ofrojmë në tavolinë të gjitha metodat e kontracepcionit. Dhe duke i treguar anët pozitive dhe negative. Zakonisht, ky këshillim bëhet në çift. Por edhe vetëm gruaja, ka raste që vjen edhe vetëm gruaja, se burrat shqiptar sot janë pak më të tërhequr për të ardhur për këtë pjesë. Ajo shkreta vjen, drejtohet dhe thot dua unë. Pra po thua që burrat në përgjithësi nuk vinë në të tilla vizita kur bëhet fjalë për kontraceptivët, për planifikimin familjar. Nuk vinë. Nëse do t'i thuash një gruaje që të mbylli tubat, ajo thot po. Unë jam gati të nështrojmë një ndërhyrje operatore për të mbyllur tubat që mos ketë. Ky quhet kontracepcioni për hershëm. Por po ti drejtohesh një burri që të thot unë ju zotri mund të bëni vazektomi që ta ruani gruan tuaj mos ngeli. Shtatzan dhe ndërhyrje shumë e vogël, më e vogël se sa kjo e tubave, ai thot jo. Se ta mbyllun. Diskriminim, si gjithmonë. Si gjithmonë. Por, kjo, do me thënë, është ajo që unë thash, pa diskutim që gruaja duhet të drejtojt të këmjeku. Ne i shtrojmë në tavolinë të gjitha metodat. Duke dhe të gjitha të mira dhe protë dhe kundra, si të thuash. Anët pozitive dhe negative dhe efektet anësore, dhe është e drejta e çiftit, për të vendosur dhe për të zgjedhur metodën e tij të kontracepcionit. Po besoj nuk bazohet vetëm tek e drejta, por edhe tek specifikat shëndetësore dhe fizike të personit apo jo, siç thatë. Patjetër është dhe sugjerimi jon, por e drejta e tij duhet patjetër të vlerësohet. Patjetër. Okej, më duket kemi edhe një pyetje të fundit, e shohim. A kush është më i sigurt thotë sterileja apo pilula, sesa po e përmendët në fakt? Atëre, sterilet janë disa llojesh, mund të ketë një sterile hormonale, ose mirena që quhet, e cila në mënyrë mekanike futet brënda në mitër, ajo lëshon progesteron në 14 dishën 2, shton nivelin e progesteronit, dhe bën që të thahet si përfaqa e brëndshme e mitrës, pra endometri, dhe në këtë rast, jo vetëm që kryen metodën e kontra, do më thënë nuk lejon shtatzanin, por gjithashtu ullë shumë edhe fluksin e gjakut e gjakrijedjes. Mundet që këto gra që vënë mirenën mund të mos kenë fare dhe menstruacione gjatë gjithë kohësh. Një pjesë e grave trëmbe dhe jo, ne duam shkarkohemi të kemi. Por normalisht kjo është një metodë shumë e mirë dhe është 100% efikase dhe sigurisht në qovë se sterileja vendoset në kushtet e duhura, pra që të mos ketë infekcion, që të jetë kryer vizita ginekologjike, të jetë kryer pap testi, të jetë bërë analiza dhe kultura e sekrecioneve vaginale e tjere tjere, në vendoset pra në kushte optimale, atëherë sterileja është një, për mua, një metodë kontracepcioni shumë e mirë. Shumë e mirë është kontracepcion mekanik. Dhe të gjitha tyre pytjeve të më pashme që ju bët, i vëm një kryqë të madhë, sepse asë nuk shtonë në pesh, asë nuk tje probleme në gjoks, asë nuk tje probleme në venat varikoze, asë një gjë. Për mua, sterileja është shumë e mirë. Por, edhe pilula, pa tjetër nëse meret ashtu si shduhet, pra në mënyrë të rregullt e ke fjalën. Në mënyrë të rregullt do të thotë, ta marrësh çdo ditë, pa e haruar asnjë ditë në të njëjtën orë. Do të bëni edhe një pyetje tjetër, ndoshta, në qoftë se një grua haron ta marrë për një ditë vetëm. Për një ditë të vetë me pilulën. Atëherë do të kisha rekomanduar që ditën tjetër të marrë dy pilula një herësh. Në qoftë se një grua haron ta marrë dy ditë rresht një pilulë, marrë tre? Atëherë mund të marrë dy pilula një ditë dhe dy pilula një ditë dhe të vazhdoj përsëri pjesën tjetër por gjithmonë duke u ruajtur patjetër sepse ulet mundësia për të mos mbetur shtatzan. Nëse ajo haron 3 ditë rresht për të marrë nga një pilulë,
Atëre, unë do t'i thosha hidhe poshta të kuti dhe fillo pa tjetër një kuti të re. Okej, okay, e kuptoj. Doktoresha, ne imbaruan pyetjet që në karën ardhur nga publiku, po me sa kuptova, për çdo gjë thelbi është një, që të vinë të ekzaminohen dhe më pas të vendosin se cilën nga këto forma kontracepcioni të zgjedhin. Parakitja tek mjeku ginekolog është zgjidhja më e mirë për ata. Jo vetëm mund thash ne shtrojmë në tavolinë të gjitha metodat e kontracepcionit dhe është e drejta e tyre për të zgjedhur sigurisht në bashkëpunim dhe në këshillim me mjekun që ndjek. Sot më ka bërë përshtypje sepse fillimisht kur ka filluar kontracepcioni rreth viteve 93 kanë hyrë metodat e planifikimit në Shqipëri. Okay, pra. Se do ndjekim një material të bukur tani për lidhur me historikun e. Po, rreth viteve 93 ka hyrë kontracepcioni planifikim familjar në Shqipëri. Një nga mjekët tona të vjetra u specializua për këtë punë dhe erdhi. Neve kemi qenë mjekët të reja në atë kohë, ndërtuam një dhomë të posaçme, kontraceptivët i jepnin falas dhe sigurisht çdo grua që vinte abortonte, juve nuk e mendoni dot, por abortet e provokuara në atë kohë bënin ishin shumë të shtuara në numër, sepse gratë nuk dinin se si të mbroheshin nga një shtatzanie pa dëshëruar, provokoheshin me shtiza, provokoheshin me... Dhe kishte raste dhe vdekje? Pa tjetër, vdekje, atëre mortaliteti amtar, më mësor pra, ishte shumë i lartë. Një ose dy gra në muaj vdisnin nga një abort i provokuar. Sot, mjekët e rinj nuk e njohin dhe nuk kanë parë ndonjëherë një grua septike në atë gjendje. Pikërisht, kjo mjeke solli disa sterile, na i solli në spirale, na i solli neve dhurat. Dhe të gjithë ne që i shikonim, nuk dinim se çfarë ishte. Fillimisht e çfarë ishim dhe mësuam dhe ne metodat e planifikimit familjar dhe ishte shumë e bukur. E mbani mend atë mjekën? Pa tjetër, doktoresh vjellëcatare, është kolegja ime, shumë e mirë. Oke, përshëndesim për doktoreshën atër. E përshëndesim, e cila vërtet solli një risi tek ne, pastaj duke pasur dhe këtë pjesë, një pjesë shumë e mirë e mjekve ginekolog, kërkuan që të vendose i liria e abortit, që të mos kishte më, gruaja të ishte çiftit, ishte i lirë për të abortuar. Deri vonë, metodat e planifikimit familjar, metoda e fundit e planifikimit familjar quhej aborti. Në një moment kur planifikimi familjar u përhap në gjithë Shqipërinë dhe kur të gjithë së bashku dhe me zërin tuaj nga ky ekran mësuan se çdo të thotë të ruhesh nga një shtatzanie pa dëshëruar, sot aborti nuk quhet më metodë e fundit e planifikimit familjar. Doktoresha, faleminderit shumë për të gjitha shpjegimet. Ishte shumë kënaqësi si gjithmonë kur të kam në studio. Unë falenderoj shumë për bisedën. Dhe është kënaqësia ime që erdha këtu, kënaqësia ime që nëpërmjet ekranit tuaj më dhat mundësinë që të dëgjojnë sot dhe të rinjt, të gjithë ata të cilët drejtohen për të hequr një shtatzani, më mirë të ruhen me metodat e kontracepcionit sesa t'i drejtohen një aborti. Sa më të mirë informuar, aq më pak të rrezikuar. Doktoresha, na bëri në fakt na çoi pak mbrapsht në vitet 90 kur filluan pilulat kontraceptive apo format e para të kontracepcionit në Shqipëri. Por në fakt pilulat kontraceptive kanë filluar nëpër botë përdoren në vitet 1960. Kështu që do të shohim një material lidhur me historikun e tyre. Në Shqipëri, gratë e shpejta nga që nuk i dinin këto, vendosnin brenda në vaginë vitaminën C. Vitamina C bënde një ambient shumë acid dhe një pjesë e spermatozoidëve ngordnin shumë shpejt. Por haronin efektet anësore që ajo mund t'jepte në qafën e mitrës, sepse ashtu ishin metodat në atë kohë për Shqipërinë. Thesar që nuk mbaron është doktoresha, por kemi mbaruar kohën, kështu që shohim materialin bashkë. Pilula kontraceptive është një nga metodat e kontracepcionit e përdorur gjerësish nga femrat e të gjitha moshave dhe në të gjithë botën që prej vitit 1960. Fjala kontracepcion buron nga fjalet kontra plus konceptim, pra çdo gjë që parandalon krijimin e një shtatzënie si me mjete naturale dhe me ato artificiale. Ky koncept zëfill me Margaret Sanger, një aktiviste amerikane, e cila ishte një herësh edhe infermiere. Ajo besonte se gratë duhet të jenë në gjendje të zgjedhin vetë, kur mbesin shtatzën dhe sa fëmijë të shirojnë të lindin. Teksa punonte si infermiere obstetrike, ajo vuri në dukje lidhjen midis numrit të lartë të lindjeve dhe nivelit të lartë të vdekjeve të nonave. Për të luftuar këtë çështje, ajo hapi klinikën e parë për kontrollin e lindjeve në SBA në vitin 1916,
në Brooklyn të New Yorkut dhe iniciojë në vitin 1921 Ligën Amerikane të Kontrollit të Lindjes, e cila më vonë u bë Federata e Planifikuar e Prindërimit në Amerikë. Deri në vitet 1930, shkencëtarët kishin parë tek disa kafsh, për shembull lepujt, se dozat e larta të disa hormoneve mund të pengonin ovulimin. Sidoqoftë, prodhimi i këtyre hormoneve ishte tepër i shtrenjtë. Biologu dhe studiuesi amerikan Gregory Pincus ishte interesuar të hulumtonte metodat të tjera për sintetizimin e këtyre hormoneve, por nuk mund të gjente askënd që të financonte studimin e tij. Kompanitë farmaceutike, universitetet, madje edhe qeveria nuk treguan interes. Derisa, në vitin 1950, Pincus u takua me Margaret Sanger, e cila, së bashku me ndihmën e madhe të filantropistes amerikane, Catherine McCormick, financuan hulumtimet e nevojshme për të zhvilluar pilulën e parë të kontrollit të lindjes, apo ato që ne sot i quajmë kontraceptiv oral. Pas testimeve të para, kjo pilul dha efekte anësore serioze. Por, pas shumë eksperimenteve, ajo u shpall 100% efektive. Pilula e pare disponueshme në treg u aprovua nga FDA 10 vite më vonë, në vitin 1960. Sidoqoftë, ligji i vuri në dispozicion këto pilula vetëm për çiftet e martuara. Derisa, në 1972-shin, një vendim i gjykatës supreme i dha të drejtën e përdorimit të këtyre pilulave të gjitha grave. Të përdorura nga miliona gra në të gjithë globin, pilulat e kontrollit të lindjes jo vetëm që kanë zgjeruar të drejtat e grave për të kontrolluar trupat e tyre, por kanë shpëtuar dhe përmirësuar jetën e milionave prej tyre. Vazhdojmë të trajtojmë argumentin e parë të emisionit të sotëm, pra kontracepcionin. Do të ndiqim fakt një material shumë të veçantë përpara se të nisim bisedën me Jacqueline Lakatarin. Mirëserdhë Jacqueline. Mirëseqeta. Do të ndiqim një material, është opinioni i tre vajzave të ndryshme mbi eksperiencën e tyre që kanë patur me kontracepcionet orale. E shohim edhe pastaj nisim bisedën. Në rrjetet sociale kam mjaft dëshmi të eksperiencave personale mbi përdorimin e pilulave kontraceptive. Sigurisht që çdo kush është i lirë të deklarojë haptazi mendimin e vet, të shprehet pro dhe kundër përdorimit të saj, të denoncojë efekte anësore të pashkruara në rekomandime, apo të këshillojë mbi mënyrën e saktë të përdorimit dhe për efektet e saj anësore. Le të dëgjojmë tani tre blogere si shprehen ato mbi këtë problem, që në moshat e reja është mjaft delikat. E përdora pilulën për rreth 5 vjet. Dua t'ju flas për efektet pozitive dhe negative të saj. Pra eksperiencën time me të. E fillova në moshën 15 vjeçare, pasi që kur isha pothuaj 13 vjeç, pata një akne të egzageruar dhe përdora gjithë llojet e trajtimeve për të. E lodhur nga pa efikasiteti i tyre, nga sasia e madhe e kremrave lokal dhe antibiotikëve pa mbarim dhe mbi të gjitha pakës e frustruar estetikisht, ju drejtova një ginekologu së bashku me mamin tim. Ginekologu më përshkroi një pilul e cila më ndihmoi në trajtimin e aknes. Por këtë pilul e ndërpreva përpara 3 muajsh. Mund ta besoni, ende nuk kam cikël menstrual. Dhe ky fakt nuk më listua si efekt anësor nga ginekologu im. Sigurisht që kërkova përsëri ndihmë nga ginekologu dhe jam në një trajtim tjetër. Por ajo që zbulova është që kontraceptivi që un kam përdorur deri tani nuk përshkruhet më dhe është hequr nga tregu, pasi është vërtetuar shkencërisht që jep ankth dhe depresion. Prandaj vajza, ju rekomandoj konsultime të përhershme me mjekun tuaj. Ginekologu im më dha një trajtim tjetër për të kthyer në normalitet ciklin tim menstrual. Do trajtoj një argument për të cilin flitet shumë në mediat sociale. Si ju a thash prindërve që doja të filloja pilulën kontraceptive, kur ende nuk kisha mbushur moshën madhore. Mami im nuk ka qenë parimisht asnjëherë dakord për marrjen e pilulës, pasi duke qenë se pilula është një medikament sintetik, mendonte që do më dëmtonte organizmin. Në diskutimet e bëra më ishte përgjigjur gjithmonë: kur të mbushësh 18 vjeç, do të marrësh vetë vendimet për veten tënde.
për momentin jo. Ndërsa me babi nuk kam një raport aq të afërt, pra sigurisht që nuk do e kisha pyetur në ato momente. Si rjedhim, e shtyva përdorimin e pilulës në moshën 19 vjeçare. Arsyeja pse doja të përdorja pilulën ishte thjesht për të parandaluar një shtatzëni të mundshme gjatë raporteve seksuale. Në një video tjetër kam mbajtur disa kritika nga ndjekësit e mi, se pse duhet të përdorja pilulën si kontraceptim, dhe pse duhet të mendoja që në fillim të jetës sime të vrisja një jetë tjetër të mundshme. Dhe përgjigja ime ishte mjaft e thjeshtë. Unë jam 20 vjeç dhe në këtë moment nuk jam gati për të përballuar një shtatzëni dhe të jem një nën. Dua të bëj zgjedhjet e mia vetë në këtë jetë dhe për të ndaluar ndodhi të paparashikueshme, unë do përdor pilulën kontraceptive. E kam filluar pilulën në moshën 14 vjeçare pasi kisha një fluks menstrual të çrregullt dhe për një vajzë në moshën time ishte një gjë aq stresuese dhe e lodhshme. Pyesja veten do vin menstruacionet apo jo dhe mbaja gjithmonë me vete absorbentin. Situatë e vështirë. E fillova pilulën me këshillën e mjekut dhe e kam përdorur për një periudhë 4 vjeçare. Ajo që mund t'ju them është që edhe një vit pas ndërprerjes së pilulës, unë kam cikël të rregullt. Nuk kam akne, por thjesht disa shenja të saj. Kam pak luhatje të vogla humori, por e tolerueshme. Pra ato efekte që pata mbas ndërprerjes së pilulës, tani më nuk i kam. Pra le të themi që unë nuk do e përdor më pilulën pasi mendoj që çdo gjë për momentin është në rregull. Jemi rikthyer në studio me Jacqueline Lekatari, në fakt është blogere e njohur gjithë e njëni edhe gazetare. Edhe gazetare patjetër, por duam të bisedojmë sot lidhur me tema dhe pyetje që në fakt për shumë njerëz mbase janë tabu apo njerëzit druhen të flasin për tema të tilla, për shembull kontraceptivët, prezervativet, spiralja, forma të kontracepcionit. Flitet shumë fakt për seksin e sigurt, për planifikimin familjar, për mbrojtjen ndaj sëmundjeve seksualisht të transmetueshme. Po kontracepcioni, mendon që është ende tabu në shoqërinë shqiptare? Për mendimin tim, po, jo vetëm kontracepcioni, por në shoqërinë shqiptare çdo gjë që ka lidhje me seksualitetin, me riprodhimin, me identitetin seksual, sidomos të gruas, me shtatzanit e planifikuara, është ende tabu. Sepse kemi shumë pak informacion, prandaj mendoj që është ende tabu. Nuk e kemi të trashëguar informacionin vajzat nga nënat e tyre, sepse në po të kthejmë kokën mbas dhe të shohim para viteve 90, kontraceptivi nuk ishte kaq i përhapur, kaq i përdorur, sidomos në zona rurale, sepse qeveria asaj kohe promovonte familjen e shëndetshme, njeriu në ri, pra nuk e jepte si opsion, nuk e paraqiste si opsion. Unë mendoj që në vitet 90 ne kemi hedhur hapa mbas, sepse nuk jemi fokusuar në strategji të sigurta dhe në informacion dhe në vetëdijsim të vajzave dhe të grave, duke i dhënë edhe këtë mundësi. Patjetër që është rritur përdorimi ose numri i vajzave që përdorin kontraceptivët, por unë mendoj që ka ende tabu për të gjitha temat që kanë lidhje me seksualitetin në përgjithësi. Unë dje po kërkoja në internet për të parë, a kemi statistika ne këtu në Shqipëri për të parë sa vajza dhe gra i përdorin kontraceptivët dhe te Instituti i Shëndetit Publik në fakt nuk kishte, ishte në përpunim me sipër, ndoshta janë duke bërë ndonjë, janë duke bërë ndonjë anketë, nuk e kam idenë, por anketa e fundit i përkiste vitit 2003 dhe sipas kësaj ankete vetëm 11% e vajzave dhe grave shqiptare përdorin kontraceptivët. 11%. 11%, që është një shifër shumë e vogël. Anketa që ka bërë shumë herët, pra, anketa është bërë shumë herët, kështu prandaj them që me siguri do jetë rritur numri aktuale. Por unë mendoj që dhe vajzat e gra që përdorin kontraceptivët janë vajzat e gra të cilat janë afër të 30-tave. Pra, në moshë të vogël, kur ti sapo ke filluar marrëdhënie seksuale, sapo je aktiv seksualisht dhe duhet shkosh te ginekologu, te mjeku përkatës, që është bësh vizitat rutinë, dhe është ginekologu ajo që duhet të të këshilloj se cila është metoda më e mirë për parandalimin e shtatzanis ose për mbrojtjen nga sëmundjet seksualisht të transmetueshme. E kuptoj, po jam kurioze për një gjë, duke qenë se je në kontakt shumë me njerëzit dhe flet, u përgjigjesh pyetjeve të tyre, si ka mundësi që ka mungesë informacioni, duke pas parasysh që emisione ka të shumta, informacion sot në internet ka pa fund, dhe interneti është i aksesueshëm nga një pjesë e madhe popullatës, nuk mund ta mohojmë këtë. Sepse për të, Eriona, sepse për të dashur, për të zhvilluar, për të marrë informacion, duhet të kesh vullnet, duhet të harxhosh kohën, duhet të harxhosh kohën tënde,
të kërkosh, të ulëmtosh, të lexosh, të përpunosh materialin dhe ta kuptosh. Dhe kjo kërkon një lloj kohe, dhe kërkon një lloj vullneti, nuk e bëjnë të gjithë. Unë në pyetjet, në kontaktin e përditshëm që jam me ndjekësit e mi, me thënë të drejtën pyetjet që më bëjnë janë aq bazike, sa unë them si është e mundur që nuk e din. Që ta bëjnë ty këtë pyetje kur shumë mirë mund ta marrin informacionin në internet. Patjetër që mund ta marrin informacionin në internet, po janë pyetje aq bazike, dash të thjeshta që mund t'ia kërkojnë edhe prindërve të tyre pa pasur frikë edhe pa pasur turp. A kemi dhe një problem atë mungesë raporti, komunikimi dhe me prindërit. Këtë ne kemi të trashëguar. Ne na mëson dikush tjetër që të kemi turp nga organi ynë, nga organet tona gjinitale apo nga aktivizimi në jetën seksuale. Ne nuk lindim të ditur, ne këtë e mësojmë në familjen tonë. Prandaj e para duhet jetë familja, sidomos mamat që duhet i shtyjnë vajzat dhe gratë që të bëjnë kontrole rutinë te ginekologu që në momentin e parë që ato dyshojnë ose kur fëmijët ja u tregojnë që kanë filluar të jenë aktiv seksualisht, duhet patjetër të bëjmë kontrole rutine. Në është domosdoshme. Kontrolli te ginekologu këshillohet kur një vajzës i vinë menstruacionet, pra edhe më përpara, patjetër edhe më përpara, por kur fillon të jesh aktiv seksualisht, patjetër që duhet kontrolli te ginekologu për të parë se çfarë ndodh me trupin tënd dhe për të gjetur mënyrën më të mirë për të mbrojtur nga shtatzanitë padëshiruara. Këtu qëndrojmë. Sipas teje, kush është mënyra më e sigurt kontraceptive? Unë nuk mendoj që në favor të preparateve hormonale? Unë nuk mendoj që nuk jam në favor të diçkaje ose kundra diçkaje. Unë prandaj jam shumë pro vizitave rutinore, sepse ginekologu është ai që të bën një analizë gjaku dhe të tregon se çfarë është më e përshtatshme për trupin tonë. Për trupin tonë. Trupat tonë janë të ndryshëm, ne ushqehemi në mënyrë të ndryshme, kemi lifestyle të ndryshëm, kemi nevoja të ndryshme dhe patjetër duhet të përdorim metodën që ne na përshtatet. Mos harojmë që kontraceptivat hormonal shërbejnë edhe për patologji të tjera. Pra nuk përdoren vetëm si po, në fakt e biseduam pak më përpara me doktoresh Mimozën. Po, nuk përdoren vetëm për mbrojtje të shtatzanive të padëshiruara, apo edhe kur kemi gjakderdhje, ose kur kemi problematika të tjera që kanë lidhje gjithmonë me riprodhimin e gruas. Prandaj unë mendoj që ne asnjëherë nuk duhet të ikim ti blejmë se disa kontraceptivë jepen edhe pa recetën e mjekut. Okay. Asnjëherë nuk duhet. Ka forma kontraceptive që po, prezervativi është një prej tyre që s'ka nevojë për recetën. Po, prezervativi, ne kam fjalën për pilulën, për diafragmën, okay, për unazën, për injeksionin, për ngjitsin, pra të gjitha format sidomos hormonale ose ato në të cilat kërkojnë ndërhyrjen e mjekut, unë mendoj që pa këshillën e mjekut ne nuk duhet të marrim asnjë lloj vendimi. Nëse mund të pyes ti vetë, kë preferon më shumë, hormonalin apo mekanike? Prezervative, më duket më mirë edhe për mbrojtjet nga sëmundjet seksualisht transmetueshme. Gjithmonë duke referuar edhe eksperiencës tënde në bisedat që kete me ndjekësit edhe në blogun tënd, pse mendon që ka një hezitim? Domethënë, nga vjen gjithë ky hezitim veçanërisht i vajzave shqiptare për të folur lirshëm për sa i përket kontracepcionit, formave të kontracepcionit? Nuk e di, kemi biseduar bashkë në panele të tjera, por unë mendoj që ne duhet të fillojmë të kemi një dekriminalizim të seksualitetit të gruas. Gruaja të kuptojë që është qenie seksuale, që nuk marrëdhënia seksuale ka edhe për dëshirë, jo vetëm për riprodhim, dhe për këtë arsye ajo duhet të mbrohet. Dhe këtu nuk ka asgjë të keqe, ajo nuk ka pse të etiketohet, por ky është një proces normal që duhet ta përjetojnë normalisht dhe në mënyrë shumë të shëndetshme të gjitha gratë në botë. Heshtja është shumë e dëmshme. Heshtja na bën të kuptojmë që X problematik apo X faktor apo X tematik është e keqe, është për të fshehur, është e shëmtuar, është e pisët, ndërkohë që unë mendoj që nuk është as pak e tillë. Kemi një mungesë shumë të theksuar edukimi në shoqërinë shqiptare, jo vetëm në dimensionin e seksualitetit, por në shumë dimensione të tjera. Dhe ne duhet realisht të fokusohemi dhe të krijojmë strategji edukimi dhe riedukimi, sidomos për sa i përket edukimit seksual, i cili është pjesë e edukimit moral. Besoj që kur thua dekriminalizimi ke fjalën se jo nga aspekti ligjor, por më shumë nga aspekti moral. Jo, nga aspekti ligjor, nga aspekti moral, moral edhe social, edhe shoqëror. Që e thën me një fjalë të thjeshtë, ende në shoqërinë shqiptare nuk pranohet ose konsiderohet turp nëse themi që po, një grua, një vajzë ndjen kënaqësi seksuale dhe ka gjithë të drejtën e botës për ta bëjë këtë. Ta ketë këtë. Turp nga cikli i tyre, nga menstruacionet e tyre, kanë turp të shkojnë te ginekologu dhe të flasin me to pse kanë dhimbje, nëse në raportin e parë kanë dhimbje, pse ndodh kjo gjë, që mund të jetë për arsye nga më të ndryshme, mund të jetë edhe një patologji siç është endometrioza. Kanë turp kur e kanë ciklin e shregullt, për asgjë që duhet të kesh turp në fakt. Për asgjë, kanë turp të pyesin mamat e tyre. Mua më duket shumë absurde që një vajzë 14 vjeçare preferon të më drejtohet mua dhe mos i drejtohet mamës së saj. Po,
pyetur ndonjëherë pse nuk pyet mamin? Sepse nuk ka ura komunikimi dhe janë prindrit që duhet të vendosin ura komunikimi me fëmijët e tyre, duhet i marrin fëmijët e tyre dhe t'i japin informacione të duhura dhe informacionet duhet të jetë në bazë të aftësive kognitive të fëmijës. Kur është në moshë 10 vjeçare, duhet ta përgatitësh që trupi jot do ndryshojë shumë shpejt. Kur trupi fillon të ndryshojë, duhet i tregosh pse trupi jon po ndryshon dhe çfarë duhet të presësh ti nga ndryshimi fizik dhe psikologjik i trupit tënd. Mbasi mbaron puberteti dhe vjen adoleshenca e vonë, është një moment tjetër ku ti duhet i tregosh edhe metodat se si mund të mbrohet, sepse ti pretendon që fëmia jot nesër pas nesër do jetë aktiv seksualisht dhe nuk mund të mbyllësh sy dhe ta mendosh edhe të mendosh që nëse ti hersh ajo gjë nuk do ndodhi. Ajo gjë do ndodhi dhe është më mirë nëse ti ja jep informacionin fëmijës, sepse ashtu ai do ditë të jetojë një jetë të shëndetshme dhe të mbrojë veten e vet, po të mbrojë dhe partnerin, jo vetëm nga shtatzanitë pa dëshiruar apo nga smundje seksualisht të transmetueshme, po edhe nga lloje të ndryshme të dhunës, verbale, fizike. E drejtë, e drejtë. Kam mjaft informacione online gjithmonë në internet mbi efektet anësore që kanë preparatet hormonale. Duhet i besojmë këtyre faqeve, do të ishte besoj ti e them fakt, po që ti drejtohemi, domethënë të këshillonim një mjek i cili na informon sakt mbi preparatin apo formën e duhur të kontracepcionit. Po, unë mendoj që ka shumë mjek, ginekolog, shumë serioz, shumë profesionist, të cilët kanë faqet e tyre, kanë klinikat e tyre dhe të gjitha faqet e tyre postojnë informacione që kanë të bëjnë me seksualitetin, me riprodhimin, me kontraceptivët, me identitetin seksual, pra me çdo gjë që ka të bëjë me edukimin seksual. Dhe unë mendoj që ne duhet të ndjekim këto lloj faqesh dhe këto lloj profesionistësh për të marrë informacionin e duhur. Megjithatë, unë mendoj që për vajzat dhe gratë duhet që takimit e ginekologu të jetë rutinor, sepse ginekologu mund të bëhet edhe një silloj rëfyës apo psikologe për shumë problematikat të tjera, që në fakt nuk duhet na i tregoj ginekologu, po na i tregon edhe pse jo, pse mos përfitojmë nga profesionisti. Asë njerë për mendimin tim nuk duhet marim barna, drugs, pra, droga, mjekime, pra, që janë fakt... Droga, pa këshillën e mjekut, pa bërë një analizë, pa bërë një analizë gjakut, sidomos kontraceptivët hormonal. Ti nuk mund të marrësh një kontraceptiv hormonal të vendosësh hormone në trupin tënd, edhe hormonet ka lloje të ndryshme hormonesh dhe ndikojnë në mënyra të ndryshme. Pra, ti nuk mund të shkosh me duar në xhep atë kërkosh një recetë dhe unë e dua sepse kjo do më mbroj. Jo, jo, pa këshillën e mjekut. Edhe pa një ekzaminim, edhe pa një ekzaminim të mirë fillt. Asnjëherë. Është shumë e rrezikshme për mendimin tim. Në fund fare, me që të ndjekin shumë edhe shumë të konsiderojnë edhe natyrisht edhe guru. Po guru, një lloj guru. Çfarë do t'i thoshe sidomos vajzave se un ashtu siç ti e kam shumë të rëndësishme këtë pjesë që ta thyejm këtë tabun, ta Shikoj, unë kam filluar të bëj një lloj thirrje ndaj vajzave, sepse dakord, po, djemët shqiptar kanë problemet e tyre dhe patjetër që duhet të vetëdijsojmë edhe djemët shqiptar. Por edhe vajzat shqiptare duhet ta marrin jetën e tyre në dorë. Duhet të fillojnë të luftojnë për të drejtat e tyre, për të drejtën shëndetësore, për mënyrën se si e jetojnë jetën, të fillojnë të kërkojnë komunikim me prindrit e tyre, të imponohen, të kërkojnë të drejtat e tyre. Askush nuk do vit t'ia udhurojë të drejtat nëse ato nuk luftojnë për ato të drejta. Kështu që ka ardhur koha që ato të vetëdijsohen, të vetëdijsohen, të marrin informacion, të edukohen, të dinë të raportohen me partnerin e tyre, të kuptojnë që nëse nuk kemi gjakderdhje për herën e parë, nuk u bën nami, kjo është mëse normale, raporti parë nuk shoqërohet detyrimisht me gjakderdhje. Pra, të keni disa informacione bazike në mënyrë që të dinë edhe të raportohen edhe me partnerin e tyre dhe të kërkojnë dhe llogari. Dhe mbi të gjitha besohet mos ken tur për gjëra që nuk ka pse të kije tur. Absolutisht, duhet ta luftojnë stigmën dhe etiketimin. Nuk ka asgjë të keqe në të jetuar i tjetën tënde ashtu si do ti në mënyrë të shëndetshme duke pasur respekt për veten dhe për trupin tënd. Këto mund ta bësh vetëm duke u edukuar. Jacqueline, faleminderit shumë. Faleminderit edhe ty. Për gjithë opinionin tënd. Ndërkaq, e falenderojmë Jacqueline dhe do ndiqim dy materiale shumë interesante. Njëri ka të bëjë me mënyrën më efikase, le të themi edhe më të sigurt kontraceptive dhe më pas është rubrika Lifestyle Medicine nga Diola Dosti. Metodat kontraceptive ndahen në dy grupe të mëdha: metoda kontraceptive natyrale dhe metoda kontraceptive jo natyrale. Metoda më e njohur natyrale është ajo e abstinencës seksuale në ditët caktuara, e cila është njëkohësisht edhe më tradicionalja, pra evitimi i kontakteve seksuale gjatë periudhës së ovulacionit, në të cilin mund të ndodhë ngjizja. Në një grua që ka një cikël normal menstrual prej 28 ditësh, periudha e ovulacionit është midis ditës së 10 dhe 14.
Pra, në këtë rast duhet të abstinoni nga marrëdhëniet seksuale 3 deri në 4 ditë para të pas kësaj periudhe, në mënyrë që të shmangni atë periudhë kur mundësia e shtatzënisë është më e madhe. Në shkallën e Pearl, pra në shkallën tonë për mënyrën më të sigurt kontraceptive, kjo metodë zë vendin e fundit. Nëse flasim për metodat kontraceptive jo natyrale, duhet fillimisht t'i ndajmë në dy grupe. Metodat jo natyrale të barrierës dhe metoda jo natyrale farmakologjike. Nga metodat më të njohura të barrierës është prezervativi apo kondomi. Ka dy lloje prezervativësh: prezervativët maskullor, të cilët vendosen në organin maskullor, dhe prezervativët femëror, të cilët vendosen brenda në vaginë, të quajtura ndryshe edhe diafragma. Diafragma është e përbërë nga një material plastik, i cili i vendosur brenda kavitetit të vaginës dhe i shoqëruar me material spermicid, pra me material që shkatron spermën apo zvogulon lëvizshmërinë e spermatozoidëve, ka një efikasitet prej 95%. Ndërsa, prezervativët maskullor janë e vetmja mënyrë e kontracepcionit që mund të ofrojnë mbrojtje kundër infeksioneve seksualisht të transmetueshme dhe parandalojnë shtatzënisë. Por gjithsesi, edhe pse janë të sigurt, çarja e tyre gjatë kontaktit seksual mund të ndodhë dhe për këtë arsye nuk klasifikohen tek metodat kontraceptive më të sigurta. Dhe e fundit, nga mënyrat jo natyrale kontraceptive, kemi ato që quhet përgjithsisht spiralja apo IUD. Kjo është një membran plastike e vendosur në kavitetin e mitrës. Spiralja e bën ambientin e mitrës të papërshtatshëm për spermën. Por padyshim, mënyra më e dur kontraceptive jo natyrale është pilula, e zhvilluar në vitet 70, e cila nëse merret në mënyrën e dur, ka një efikasitet prej 90%. Përshëndetje miqtë e Hipokratit. Sipas arkeologëve në Egjiptin e Lashtë, gradat janë sigurisht që në vend të një testi të shtatzënisë përdorni farat e elbit dhe farat e grurit. Si bëhej kjo? Merreshin farat e elbit dhe të grurit, vendoseshin në një kavanoz, gruaja e cila dyshonte për shtatzëni urinonte në të, mbyllej fort kavanozin dhe në qoftë se çelëshin filizat e grurit dhe të elbit, kjo ishte një shenjë e cila tregonte që gratë ishin shtatzan. Do shta është një metodë shumë herë më pak e sofistikuar se sa metodat që ne përdorim sot, me gjitha të gratë në kohën e Egjiptit të lartë ishin goxhë të zgjuara në gjetjen e teknikave të ndryshme edhe për të parandaluar shtatzanin, por gjithashtu edhe për të përcaktuar nëse një grua ishte shtatzan apo jo. Por cilat ishin metodat kontraceptive cilat përdoreshin në Egjiptin e lartë? Sigurisht që metoda e tërheqjes ishte ajo e para të cilat përdornin egjiptianët e lashtë, megjithatë edhe në kohën e Egjiptit të lashtë përdorej prezervativi. Besoj se meshkujt përdornin një formë të papërpunuar të prezervative, të bëra nga lëkurat e kafshëve për të parandaluar shtatzënin. Por edhe kontraceptivi në formë tëje. Gratë kishin në dispozicion një kontraceptiv të ngjashëm me një unazë, të cilët përdoreshin përpara marrëdhënieve seksuale për të parandaluar shtatzënin. Ka shumë të dhëna të cilat lidhen me efektet anësore të përdorimit të kontraceptive për shkak të ndryshimit të statusit hormonal, por a ka zgjidhje natyrale? A ka zgjidhje natyrale të cilën ne mund të parandalojmë shtatzënin e padëshiruar? Dhe duket se po. Bëhet fjalë pikërisht për një aparatur shumë inteligjente, e cila njihet me emrin Daisy. Aparatura Daisy ka aftësi që të kalkuloj ditët tuaja fertile, gjithashtu mat edhe temperaturën e trupit dhe bën një lloj orientimi në të cilin ju tregon nëse keni mundësi që të ngeleni shtatzan apo jo. Këtë e bën nëpërmjet ndezjes së dritave në të. Praktikisht, aparatura Daisy ka tre drita të semaforit, ka dritën jeshile, dritën e verdhë dhe dritën e kuqe, në të cilën ju paralajmëron nëse keni rrezik të lartë, të mesëm apo të ulët për të ngelur shtatzan. Aparatura Daisy sot po përdoret në të gjithë botën, nuk ka asnjë lloj efekti anësor, është i sigurt, por kushton $300. Thank you.
vetëm kështu në pjesën e dytë të emisionit ku do të trajtojmë fakt një argument mjaft akut që i përket seksit mashkull, do të flasim për prostatën dhe më konkretisht për problemet më të shpeshta të saj. Prostatiti akut dhe zmadhimi apo hipertrofia benigne e prostatës. Përpara se të nisim bisedën me doktor Bilbil Hoxhën, do të t'jegim një material. Prostata është një gjendër e vogël në madhësinë e arrës, e cila është e vendosur përballë pjesës së fundit të zorrës së trash dhe poshtë fshikës së urinës, duke rrethuar kanalin e urinës apo në gjuhën mjekësore uretrën. Prostata ndihmon në prodhimin e spermës. Me kalimin e viteve, kjo gjendër ka tendencë të rritet, por dy janë sëmundjet më të shpeshta që kjo gjendër mund të shfaqë: prostatiti dhe hipertrofia apo zmadhimi benign i saj. Prostatiti është një sëmundje inflamatore e kësaj gjendre që prek rreth 38% të burrave të moshës seksualisht aktive. Shkaktarët e sëmundjes janë akoma objekt studimi, por është e saktë që infeksionet bakteriale janë përgjegjëse për të shkaktuar disa tipe të prostatiteve. Faktorët e rrezikut që mund të çojnë në një infeksion të gjendrës së prostatës mund të jenë të shumtë, si për shembull: infeksioni i traktit urinar apo i fshikëzës, dëmtime të legenit, dehidratim, marrëdhënie seksuale të pambrojtura, mbajtja për një kohë të gjatë e kateterit urinar, trashëgimia gjenetike, stresi apo HIV. Sëmundjet mund të shfaqen me disa shenja klinike, që mund të jenë dhimbje apo djegje gjatë urinimit, urinimi shpesh gjatë natës, dhimbje në pjesën e poshtme të shpinës apo rreth zonës genitale. Zmadhimi i prostatës, i quajtur ndryshe hipertrofia benigne e prostatës, është fenomen fiziologjik që prek më së shumti meshkujt mbi 50 vjeç. Për llogaritet që vuajnë rreth 5 milion meshkuj në botë dhe do kemi një rritje të numrit të rasteve në 55% në 5 vitet e ardhshme. Me rritjen e volumit të prostatës, rritet mundësia e problemeve me urinimin, probleme të cilat rëndohen me kalimin e viteve. Faktorët e rrezikut që çojnë në zmadhim të prostatës janë mosha, kryesisht pas moshës 50 vjeçare, dhe historitë familjare. Ndërsa për sa i përket simptomave shoqëruese të zmadhimit të saj, janë urinimi shpesh, sidomos gjatë natës, nevojë papritur për të urinuar, vështirësi në fillim të urinimit, ndjesi e mosbrazjes plotësisht të fshikëzës, sforcim për të urinuar dhe mbetje gjaku në urinë. Meshkujt që paraqesin shenja të tilla duhet i drejtohen mjekut urolog, i cili, me anë të eksplorimit, në këto raste konstaton ndryshimet e gjendrës të prostatës, rekomandon për ekzaminime të mëtejshme ekografike dhe terapinë e duhur mjekësore. Si që përmonda pak më përpara, do të bisedojmë tani lidhur me shenjat e para të disa prej çrregullimeve të funksionit prostatës me doktor Bilbil Hoxha, i cili është mjek urolog në QSOT-ë. Mirë se erdhe, doktor. Mirë se u gjeta. Doktor, e nisim me një shpjegim të thirrë se çfarë është prostatiti. Pra, cilat janë shenjat e para të kësaj sëmundje dhe kur duhet të shqetësohet një burr nëse ka apo jo çrregullime të prostatës? Atëherë, termi prostatit është përdorur shumë herë dhe në vitet e fundit, sidomos në 10 vjeçaren e fundit, kjo ka ndryshuar. Ka ndryshuar sepse janë njësër simptomash, të cilat janë grupuar, janë rigrupuar dhe janë futur në simptomat e traktit të poshtëm urinar. Ku sigurisht prostata është një nga faktorët që ndikon në këto simptoma dhe bën që pacientët të kenë shqetësime nga shkallë të lehta deri në shkallë të rënda. Por vetë prostata. Prostata është një gjendër që ndihmuese seksuale, e cila gjendet në pjesën fillestare të kanalit të jashtëm të urinës, e rrëthon këtë kanal dhe vetë zmadhimi kësaj gjendre bën që të ndikojë në rezistentën që i paraqitet urinës gjatë daljes dhe rrjedhimisht edhe në pasojat dhe shqetësimet që kanë ta pacientë.
rregullimi i zmadhimit të saj bëhet nga shumë faktor, ku kryesisht janë faktorët hormonal, të cilat me moshën balancat midis disa hormone fillojnë dhe ndryshojnë, dhe në këtë mënyrë fillon dhe zmadhohet kjo gjendër, duke dhënë edhe ndikimin përkatës në aktin e urinimit. E kuptoj. Mund të themi që a ka faktor predispozues të cilat mund t'i evitojmë, pra predispozit familjare ose një moshe caktuar që preket nga kjo lloj smundje? Mosha kryesore e prekjes nga kjo smundje është janë moshat e treta, kur i thonë, por shqetësimet e saj fillojnë rreth moshës 40 vjeçare, bëhen një qik më të theksuara në 50 dhe piku është 60-70 vjeç. Sidomos me rritjen e moshës mesatare të popullatës, edhe ky pik i kësaj sëmundjes ka filluar të ndryshoj, po themi nga 20 vjet përpara ka ndryshuar gati me 10 vjeçar ku ky pik incidente. A kemi faktor risku në lidhje me këtë? Për hir të vërtetës, mosha është faktori kryesor i riskut dhe nëse shmangim të, nuk kemi si ta shmangim. Megjithatë, akuzohen shumë faktorë të tjerë, sidomos obeziteti. Po ndikon, pra është vërtetuar që ndikon. Sigurisht. Edhe trashëgimia familjare, ku është parë që pacientët që kanë pas edhe prindër apo të afërm të tyre të trajtuar apo të operuar me këtë sëmundje, kanë risk shumë herë më të lartë sa popullata normale për të zhvilluar dhe këta vetë në periudhën që paraqitet më përpara nga 40 dhe lartë, shqetësimet e kësaj sëmundje dhe rrëdhimisht edhe trajtimin medikamentoz apo kirurgjikal nga kjo sëmundje. E kuptoj. Kështu që janë shumë faktor, po kryesisht mosha është ai faktori kryesor me ndryshimet hormonale që ndodhin në këto moshë. E drejt. Po zmadhimi i gjendrës prostatës, apo si që quhet edhe hipertrofia, kur ndodh? Cilat janë shenjat klinike të saj? E thash pak më përpara që ndryshimet hormonale që ndodhin me moshën, ndryshimet që fillojnë dhe vijen paksa në duke nga mosha 40 vjeç dhe lart, bëjnë që të stimulohet zmadhimi i prostatës. Ka hipotezat të ndryshme në lidhe me a kemi nëzitje të prodhimit të qelizava, apo kemi një prishje të vdekis të qelizave. Mendimet janë kontradiktore, me gjitha të diçka shikohet në këto moshë që si vdekja e programuar e qelizave, a shu edhe stimulimi i rritjes e tyre, ka një rritje me rezultante rritjen e masisë së prostatës. E kuptoj. Si mund ta mjekojmë ne hipertrofinë e prostatës? Është e rëndësishme që për të planifikuar një plan të detajuar të trajtimit të kësaj, duhet që të merret një historik i kujdesshëm i këtyre pacientëve, me shqetësimet e tyre, me sëmundjet shoqëruese që kanë, me anën psikosociale të tyre, sepse nuk po trajtojmë diçka mekanikisht, po trajtojmë njëri me organe, me sisteme dhe të cilat kanë ndërvarje shumë nga njëra tjetra. Pasi me moshën e kemi shumë të shprehur hipertensionin, kemi shumë të shprehur sidomos me ndryshimet në dietën ushqimore të popullatës, rritje të popullatës që vuan nga diabeti, problemet kardiake, problemet gastrointestinale dhe gjitha këto, sigurisht edhe vetë zmadhimi i gjendrës bën faktor që ndërveprojnë me njëri tjetrin dhe shtojnë apo rëndojnë rëndesin e këtyre shqetësimeve. Dhe një plan i detajuar do bëhet duke nisur nga historia e këtyre pacientëve me shqetësimet përkase, me sëmundje përkase dhe pastaj edhe ekzaminimet që janë shumë konkrete dhe shumë të detajuara, sidomos në guideline-at e fundit që përcaktojnë qartë çfarë ekzaminimesh dhe më pas mbi bazën e tyre edhe trajtimet përkatëse. Me që jemi të trajtimet, çfarë do t'i rekomandonit pacientëve lidhur me trajtimet, ndjekjen e tyre? E thash për para, historia ndikon shumë dhe rekomandimet fillojnë nga ndjekja në mënyrë graduale mbi bazën e rëndësisë dhe të rëndesës simptomave, pra një siç e themi një
prit dhe shikot duke ndjekur në mënyrë aktive deri në trajtimin medikamentoz apo edhe kirurgjikal. Pra, varet sa të rënduara janë simptomat e këtyre. Secili prej tyre është specifike, besoj, për secilin pacient. Çdo pacient është individualizuar në trajtimin e tij për këtë lloj patologjie. Doktor, përveç prej dispozitave që folëm pak më përpara, natyrisht ajo familjare, moshës që nuk e shtym dhe nuk e shmangim dot. Do të kishit ndonjë këshill për ta, le të themi, për ta shmangur, po për ta shtyrë sa më shumë të jetë mundur këtë lloj sëmundje. Pra, cilat do të ishin disa këshilla për ta evituar herët këtë sëmundje? Në hapin e parë të trajtimit përmenda që është ndjekje aktive. Në këtë ndjekje aktive nuk i themi pacientit të dëgjova dhe shko në shtëpi. Në këtë takim të parë ne i themi pacientit që të modifikojë stilin e jetës së tij. Në mënyrë që reduktimi i peshës e para që e përmendët besoj, në një farë mënyrë ndikon, por metabolizmi i njeriu pas moshë 40 vjeçare është shumë i vështirë të ndryshoj dhe e gjem shumë të vështirë në këta pacient të kemi një ndryshim në peshën trupore. Por gjërat vogla në duke, por janë shumë të rëndësishme për lehtësimin e simptomat të këtyre pacienteve, janë mënyra se si i merr lëngjet gjatë ditës, evitimi i lëngjeve pas një ore të caktuar, ulja sasisë alkoolit me mundësi edhe eliminimin e tij, sasia e përdorimit të kafes gjatë ditës, pra, që duhet të reduktohet. Pra, me se kuptova, dhe alkoli pra është një tjetër sigurisht, ndikues dhe faktor. Sigurisht që ndikon edhe alkoli. Okay. Në sasi të vogla ai në fakt ka efekt pozitiv, por në momentin që kalon një mesatare dhe kjo është individuale, shqetësimet nga kjo shtohen jashtëzakonisht dhe këta pacient na vinë me goxha probleme. Pra, modifikimi i stilit të jetës është shumë i rëndësishëm në uljen e shqetësimeve që kanë këta pacient. Dhe është hapi parë në trajtimin në çdo pacient, në varësi thash edhe më përpara sa e rënduar është sëmundja. Dhe kjo rëndësi e sëmundjes përcaktohet shumë nga ne kemi në guideline-at tonë një sistem pikëzimi të shqetësimeve dhe mbi bazën e këtij sistemi pikëzimi ne përcaktojmë është në stadin fillestar, është në stadin e moderuar apo të rënduar të sëmundjes dhe mbi këtë bazë sigurisht edhe me ekzaminimet instrumentale dhe analizat laboratorike përcaktohet edhe strategjia do futë në grupin e trajtimit watch follow waiting ose prit dhe shiko në trajtimin medikamentos apo edhe kirurgjikal. Doktor, edhe një gjë të fundit, besoj është e rëndësishme edhe për publikun. I kemi ne kushtet optimale apo të mjaftueshme në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza për të trajtuar të tilla sëmundje, pra siç është edhe çrregullimi i prostatës? Aktualisht Qendra Spitalore Universitare ka stafin, do thoja unë, më të kualifikuar në trajtimin e këtyre sëmundjeve. Sigurisht që i bëj thirrje strukturave që alokojnë fondet, që t'i rrisin fondet në këtë fushë, pasi me rritin, si që thash, të moshës e popullatës, nevoja për fonde shtesë në këtë është e jashtëzakonshme. Sepse është rritur dhe numri i pacientëve, besoj, edhe i problematikave. Mosha popullatës bën që të rritet numri i pacientëve dhe në mënyrë progresive edhe nevoja për fonde. Doktor, faleminderit shumë për gjitha shpjegimet. Faleminderit edhe juve. Ne si që të kishim në studio. Me këtë bisedë me doktor Bilbil Hoxhën do të mbyllim në fakt edhe misionin sot. Ju dua t'ju falenderoj që na ndoqët. Menjëherë më pas do të kemi mundësi të ndiqni një mesazh promocional lidhur me Prostamax, një produkt që gjendet kudo në farmacitë tona. Ndërkaq ju kujtoj na shkruani për çdo pyetje, shqetësim që mund të keni në rrjetet tona sociale. Mirupafshim. Ky mesazh ju vjen në ndihmë të gjithë meshkujve që kanë probleme me funksionimin e qendrës së prostatës. Për të kujdesur për prostatën tuaj, kompania farmaceutike Intermed ka futur në treg Prostamax. Ky suplement është një kombinim inovativ për kujdesin maksimal të prostatës. Një produkt i përbërë nga pema e palmës sau, ekstrakti i hithrës, ekstrakti i shelgut ohari dhe selen. Prostamax ndihmon në reduktimin e nevojës për urinim të shpesh gjatë natës, spermatogjenezën normale dhe ngre humorin tek meshkujt.